Partia Demokratike e Korçës ka denoncuar sot në një deklarat për shtyp ndërtimin e një ure ajrore që lidh dy ndërtesa private në lagjën 11, e cila është pjesë e zonës historike të Korçës që duhet të ruhet, mbrohet dhe konservohet me kriteret e rregullta urbanistike. Sipas Viola Tasi, kjo ndërhyrje në lagjën historike të qytetit ngarkon me përgjegjësi penale Bashkinë e Korçës, Institutin e Monumenteve dhe Këshillin Kombëtar të Rregullimit të Territorit. Si të mos mjaftonte plani rregullues, me të cilën bashkia ligjëroi barbarinë urbanistike duke i hapur rrugës duke si identitetit të Korçës, qytetarët po bëhen dëshmimtar të një tjetër ndërhyrje brutale këtë erë në zemër të zonës historike. Pak metër larë qëndrës së qytetit, ku jetësojt historia dhe trashëgimia jon shekullore, prej disa ditësh në lagje 11, ka filluar ndërtimi një ure ajrore e cila lidh dy ndërtesa private. Ndërtimi skandalos, nuk është asgjë më pak se një eksperiment arrogant në kundërshtim me çdo kriter urbanistik dhe parashikim ligjor në dhunim të kornizave tona kulturore, shpirtërore dhe estetike. E gjitha kjo po ndodh në qendrën historike të Korçës, në zonën që duhet të ruhet, mbrohet dhe konservohet me kritere të rregullta urbanistike të pacënueshëm nga askush dhe për asnjë arsye. Çfarë paradoksi pa tolerueshëm kaosi urbanistik për një qytet si Korça, që nisi të disiplinon të ndërtimet dy shekuj më parë në një plan rregullues modern. Ndërhyrja në zonën historike të qytetit ngarkon me përgjegjësi deri penale si Bashkinë e Korçës, ashtu edhe Institutin e Monumenteve dhe Këshillin Kombëtar të Rregullimit të Territorit, të cilët janë bërë bashk për të masakruar vlerat historike të qytetit. Por nëse ky ndërtim po kryhet pa lejen përkatëse nga autoritetet, Viola Tasi i bën thirrje të gjithë atyre inspektorëve dhe hallkave të institucioneve të shohin dhe të mos e lejojnë këtë paligjshmëri flagrante. Nëse ndërtimi nuk ka kaluar hallkat e institucioneve të sipër përmendura, ku janë ata qindra inspektor bashkie dhe inspektor të inspektoriatit të mbrojtjes së territorit dhe policisë të rendit, të vetmit që nuk kanë sy të shohin duke lejuar me dashje paligjshmërinë flagrante, ndërsa qytetarët procedohen, ndëshkohen dhe dënohen me burg, nëse guxojnë të lyejnë fasadën e shtëpisë apo rregullojnë oxhakun, të privilegjuarit që bashkë me urat ajrore po projektojnë edhe tunele nën toksor, sfidojnë në rregullat, ligjet, institucionet dhe në analist të fundit vetë shtetin i cili sa duket dhe provohet është i gjithë në shërbim të tyre.